Zonja Tyli ka kërkuar fjalën. Zotit Gogu, për sa kohë ju do vidhni, ne këtu do denoncojmë dhe do flasim. Ju lutem, mos zonja vidhni ju, që ne mos marrim kohë. Të paktën ju mos e nisni me akuzat drejt presidentit dhe kolegëve, ju lutem. Zotit Gogu, që ne mos vim këtu dhe mos marrim kohë. Zonja Tyli, ju lutem. Së dyti, ju keni vetëm një shije të zhvilluar. Ju keni shije në korrupsionit edhe të vjedhjes. Kjo është shqisa më e zhvilluar të kju, shqisa e shijes ndaj korrupsionit. Kështu që për sa kohë ju do të keni zhvilluar shqisën e shijes, ne do të kemi të zhvilluar sensin e denoncimit këtu në parlament. Zonja kryetare, në të gjitha raportet e fundit ndërkombëtare, parlamenti konsiderohet si institucioni që kufizon instrumentat kontrollues të opozitës. Dhe ju, zonja kryetare, këtu do duhet të hapni sot me një llogari këtu, me gjithë shka ka ndodhur me komisionin hetimor të shëndetësisë. Qoftë për afatet që nuk ja keni miratuar, spari, qoftë për sjelljen brutale të dëshmitarëve atje, dhe akoma që është më rëndësishme, ju këtu jeni kryetare e parlamentit e konsideruar si një pushtet i pamvarur i pushtetit legislativ. Ju do duhet të jepni llogari deputetëve përse kryeministri i Shqipërisë nuk shkon të dëshmojë në këtë komision. Se dhe shqiptarët kanë rënë hallë. Qëndron në Shqipëri Rama i bën rrushë kumlla lekët e shqiptarëve dhe pensionistët presin për t'u rrit pensioni. Shkon jashtë, ju qahet ndërkombëtarëve pse nuk e dëgjojnë liderat botror. Po ç'të dëgjosh Edi Ramën? Dhe i vetmi lajmi i Edi Ramës, dhe në gjitha lajmet që e pash, edhe lajmet e televizioneve tuaja, si ishte Edi Rama askun, s'kishte thënë asgjë. I vetmi lajmi ishte i mediave tona që Ramën nuk e paskën dëgjuar ndërkombëtarët. Prandaj zonja kryetare, thirre dëshmitarin Rama, të shkoj atje në komision, të dëshmojnë komision, se ajo është trumbullari gjithat këqijave, dhe juve, unë nuk e kuptoj, kolegët që ju zëvënsohen aty, ministrat që ju shkojnë në burg, ju vinë me pranga, ikin me pranga, hynë me pranga, dalin spak, e hynë nga spaku, dhe askush nuk marrë në përgjegjësi. Ju se cili rregulloni vendin tuaj në listë, dhe nuk keni asnjë lloj mëshire për kolegët tuaj që ju shkojnë në burg. Fiksit parat e tuaj para 90-s. I mbanit, i përdonit, i çonit, i konsideronit traftar dhe armiq. Të njëjtët po bëni dhe me kolegët tuaj. Prandaj zonja kryetare, ju këto duhet të jepni llogari për afatin e komisionit, procedurën për faktin enderuar. Se Zoti Rama nuk dëshmon në komision, se është shumë e rëndësishme, po. Dhe jepi autoritet komisionit që ka ngritë ky institucion. Komisionin hetimor e ka ngritur pushteti legjislativ për të kontrolluar pushtetin ekzekutiv. Dhe ju, si kryetare e pushtetit legislativ, duhet të jepni llogari këtu, mos mbroni pushtetin ekzekutiv. Faleminderit. Ju lutem se kam përshtypjen po ngatroni kërkesat apo dëshirat e disa deputetëve dhe vendimet e komisioneve hetimore. Ju lutem, referojuni ligjit për komisionet hetimore. Ju lutem, dhe pa diskutim të gjitha instrumentat i keni në dorë dhe mund t'i përdorni këtu në sallën e kuvendit, siç po pengojmë për shembull instrumentin e interpelancës që zoti Shehaj është në radhë për të bërë një interpelancë me ministren dhe nuk po lejohet, për shkak se ne po flasim për çështje që nuk kanë lidhje me procedurën. Me qetësi, me radhë, zoti Sul